Horoskopi ditori datës 3 qershor 2024. Abononi në Publial për të ndjekur të parët. Dashi, do t'jen disa flutura në stomak me syrgjë një personi që sa po ka ardhur në mjedisin tuaj profesional të punës, ju keni një vlerësim të thellë. Për njerëzit rebel, bashkimi i forcave me njerëz të tjerë do t'jetë si benzina me zjarin. Mos u surprizoni kur të frymëzoni për të ndryshuar drejtim. Demi, disa informacione shokuese do të dalin në dritë dhe ju do t'jeni në gjendje para një situatë tepër konfuze, dikush ka qenë heri ftohtë deri në grot dhe nuk është në pozitat e dura për të martur një marrëdhënie se sa duhet të jetë. Binjakët, vendoseni përgjegjësitë në plan të dytë dhe shijoni një ditë plot argëtim, dalja jashtë rutinës normale ka për stimuluar imagjinatën tuaj, mos u surprizoni kur ideja ose projekti juaj kreativ në subkonsciencë do të lulëzojë gjatë kohës që keni qenë të relaksuar. Gafordja, mënyra më e mirë për të larguar trishtimin është të ndërtoni një ëndër të re. Një qëllim që keni patur prej muash nuk do të marrë një formë të caktuar. Universi po ju drejton drejt një vendi tjetër. Merrni disa momente për të konceptuar jetën tuaj ideale. Luani, është koha për të rifyer ndjenjat tuaja të vërteta dhe pse mund të krijoni drama. Nëse keni qenë duke mbajtur të shtypur ndjenjat me dikë të veçantë, duhet t'i shprehni ato. Ka shanse që mund të përballeni me refuzimin. Virgjëresha, një flirt online mund të kthehet në një marrëdhënie dashurie nëse jepni më shumë. Jeni tipi personi që ka nevojë më shumë për të patur lidhje individuale me dikë para se të bjerë në dashuri. Peshorja, qasjet e reja ndaj marrëdhënieve do të sillin përmirësime të dukshme. Në të kaluarën ju përpiqeshit të kënaqni të tjerat me çdo kusht. Miqtë dhe kolegët ju kanë keq kuptuar shpesh edhe pse e keni bërë këtë. Akrepi, një terapi alternative do të jetë efektive për ju që vuani nga lodhja e vazhdueshme, duhet të shkuni rutinën, provoni metoda si akupunktura dhe aromaterapia. Shigjetari, përpiquni të nisni një aktivitet të ri në rrugën e dashurisë kur një mik ju fton të provoni një guzhi të huaj, duhet të bëni diçka ndryshe dhe duhet të pranoni, keni qenë gjithmonë një person aventurier. Britsjapi, emocionet që i mbani të shtypura do të dalin në sipërfaqe, kjo do të jetë gjë e mirë, ju shpesh lini ndjenjat të jenë më njëan për hir të punës, por mos injoroni impulset tuaja. Ujori, të pretendoni se një problem nuk ekziston, nuk është më një problem. Kapeni këtë mundësi për të ulur me njerëzit e prekur nga ky problem për të diskutuar zgjidhjen dhe alternativat e mundshme. Peshqit, mjaft punuat më pak se ç'meritoni, kërkoni një rritje rroge, një punë fitimprurse ose gjeni kohë për të marrë me aktivitetet që ju dëshironi më shumë. Nëse ndiqni në një zgjedhje tjetër, atëherë do të gabojeni, thjesht po operoni nga një sistem kufizues veprime.